Krye hambari i Kosovës, Emsi Losi, e ka mbyllur sezonin e korrjeshirjeve. Kjo siç thuhet në gigantin e Xhërxhës u bë me shumë sukses. Për këtë u bënd edhe kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Lafuna, që të premten erdhi për vizitë këtu. Niko Qiri Dardan Shala, që është drejtori i përgjithshëm i Emsi Losit, njoftoi mysafirin për rendimentin e grurit, të cilin fermeret nga i gjithë vendi e sollën tek lideri i gjithë rajonit. Për shkak të ceremonisë përmbylljes sezonit, e cila ka qenë një sezon rekorde, që mund të them që nga shlirimi që sezona ka qenë më e mirë deri më tani, për nga rendimenti, po njëkohësisht edhe për nga cilësia që ka është që na ka bëu edhe më të lumtur. Ky tregoi edhe disa arsye shtesë pse sezoni si vjen ishte rekord. Është edhe numri i fermerëve që ushtrit, por edhe po besojmë shumë për informatave në teren që kultivimi edhe ka qenë në nivel me vetëdijesim shumë më të lartë, plerat artificiale janë shfrytzuar, andaj edhe rezultati ka qenë rekord. I pari Odës Ekonomike tha se ka një faktor për të gjitha këto rezultate. Me të vërtetë jam shumë i lumtur që ka një ngritje të sasisë, edhe në grumbullim, po edhe në kultivim, po sidomos të grumbullimi kur jemi, kjo më gëzon edhe më shumë për shkak se e tregon një punë shumë profesionale, një energji shumë të madhe të cilën e ka investuar Emsi Losi në logjistikën e vet, po edhe në rritjen e besueshmërisë të fermerëve çdo ditë më shumë që të binë dhe ta depozitojnë grurin në Emsi Losi. Rafuna tha se Kosova është vend me fat, pasi po e mësoj gjithë atë çfarë bëhet në Xhërxhë. Po shteti është me fat që ka një aset siç është Emsi Losi, e më pas vijnë bujqit që janë me fat. Kapaciteti ditori për punimit të grurit në Emsi Los është 600 ton, nga të cilat prodhohet miell sipas standardeve më të larta botërore, përmes një teknologjie të avancuar. Këtu thanë se i kanë dyert e hapura për të gjithë fermerët në 365 ditët e vitit.